për viva ki. Moljana Gold kilogrami 39 cent, mandarin kilogrami 75 cent, limon kilogrami 75 cent, gështinja kilogrami 1 euro 49 cent, jogurt Bella Vita 85 cent, puding 39 cent, patate 79 cent, salcë domatesh 69 cent, makarona kop 49 cent, lëng kop 89 cent, Coca-Cola dhe Fanta Mini 39 cent. Për qenë shëndetshëm, zgjatni produktet më cilësore në Superviva. Takona, takona.